Zhvillimi I mësimit të alternuar nuk po gjen mbështetje në shkolla. Prindër dhe nxënës në qytetin e Durrësit shprehen se eksperimenti më I fundit I Ministrisë së Arsimit për zhvillimin e dyzuar të mësimit ndërmjet shkollës dhe shtëpisë nuk është efikas. Por zotën bolle vështirë është e punë domosdoshmë. Ma mirë se mi pas si përpara që shkoshim direkt në shkollë. Për kala majtë të thonë, ma mirë të jemi në shkollë. Pak në që. Pse? Këtë jetë në shkollë të mirë. Pas nuk arrinë do të rezultatin në shpi. Nga e keqë ja se I detyruar. Tante, shumë I keqë. Nxënësit thanë se nuk mund të asimilojnë lëndët mësimore përmes platformave online. Doja të ishte më mirë të gjithë kohës jo online, po kështu mësim në jetë reale. Ata një zëri kërkojnë rikthimin e mësimit në shkollë.